kom po, Allah, si me kom kështu qatë qëmë t'i lumë. O, kërë ku pata si. O, jo, mdi, jo, mdi. Kështu u gëzu kërë të lumë të rajë, kemi si me kërë. O, kosh, ona? O, kërë, Allah. Uhu. Ja, ja. Mirë, sa shë grupi e bëdi, po... A, okay. Po, po, a që unë e pak ma... Ta shë paket, të shkuj krejta. E që kjo është për shku në paket. Ta shë krejt. Ajde, që unë besë për me ndroqë to. Këtë ndroqë jetë? Që ta shë qove ti me ndroqë. Ku, ku, i, ki, ki, ki. Ajde, pas duke jetë. Apo të do me i këtëni. Mirë po të rëndë. She, mirë po më rëndë. Vëllë e mund, më thashë si ishe buka që përëzë. Që kishte bën ndryshe. Ja, ha, ha, ja, ja. Ani pijom ja me këto kapelë, si po të shkojnë për zotin. Po kjo s'duket as si bijama? Unë këtë e vesh për klam. Që ka qaj gjesë të dje që i bërë? E që shtash do të gjumë për me ndru pijama? Shumë i fort për me? Qaj të vjerë, je pifon. E, ja, dhe ti. Ke luja, kush është më i mërzit, shumë i fitan. Hajde, një dhëtë mjëndër një dhëtë. Ja, kush kërë? Nërmër, hajde. Ajë, të kemë mërë. Hajde, një qërë, po pira, meri me veti këtu. Ty për një bluz në më qua. A po, a? E për juve që po qua? Jo, jo, qërë, në qërë. A në më qua. Ne në ardhë të kena qa me botë. Po përshka në qërë. Si aprishim që nga me vesh një që është po me në te, për hajgare jo, a në e tha sërjësisht, a i rritë shumë. Së më doko të kuptan. A s'po s'kuptan dhe duhet me ta avizato, vla. Në me dhjeme sa me ti në bënë një orë bëshme abet me të, në bashkë bëshme me të. O, ku, për mund që s'të merë vashku s'po të... Pa një spjega ma bilet, a kuptan. Le, Luan, jem ljozë dhe të spjegua, Luan. Spjegoj me ato, spjegoj me ato. Dje i falq me ta spjegoj me si falq. O mësus, a më ke marrë mësus me të mësua qa? Jo, po, dje i falq me bashk. Apo nalër se jam smu të Luan. Okej, po, presion jetë mba, Luan. Apo qashtu të spjegoj me një zana, thuj qashtu. Ku... Kap edhe këta, zgje dhe krejtë se smujën e. Nirva janë këto. Nirva janë këto. Pa që bëna një bisid. Subhanallah. Anjani që të sëpë, që të sëpë. Laj, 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 më sëm falj, më sëm falj. Laj, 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 laj. Oh. Hi.